Brenda 10 vitesh të rinjt nuk do t'ikin më nga vendi. Zëvendës, Kryeministri Erben Ahmetaj ka deklaruar se pas 10 vitesh të rinjt nuk do t'largohen më nga vendi. Komentet ai bëri gjatë fjalës së tij, memorandumin e bashkëpunimit në Kombet e Bashkuara ku tha se Shqipëria ishte një prej vendeve që kishin arritur të dilte më shpejt nga varfëria, duke ulur me ritme më të shpejta krahasuar me vendet e tjera. Nuk lë pa përmendur një falënderim të madh për Kombet e Bashkuara dhe vendet që na ndihmuan. Projekti për Akademinë e Kodimit. Nuk do të kthej Shqipërinë në vend digital, por do të fus ambicien që pas 10 vitesh të themi, sot Shqipëria ka një rini që nuk tenton të ikë, por të garoj me ambicien e vetë brenda zhvillimit të vendit. Të qenit antar i BE-s ngelet ambicia jon kryesore. Shqipëria e ka ulur varfërinë në raport me vendet e tjera me një shpejtësi shumë të madhe. Varfëria nuk kulet me fjalë të ngrota, të gjitha janë false nëse nuk mbështeten nga reforma intensive. Nuk ri pa përmendur reformën në drejtësi që ka futur elektricitet të rëndësishëm, është shprehur ai.